Këto janë ato lloj gatimesh që kur i përgatit në familje apo me fëmish, i shtojnë më shumë kënaqësi bukurisë së qëndruarit bashkë kur mblidheni. Tavë, orizi dhe qofte është një shije speciale e garantuar. Përshëndetje miqtë të kanalit Kukë Tok, sepse të gjithë jeni miqtë të këtij kanali. Para se të fillojmë përgatitjen, dua t'ju ftoj të gjithë të bëni subscribe, që të jeni të gjithë pjesë të këtij kanali. Atëherë, fillimisht ju duhet 2 kg mish i gri viçi të vira qumësht, aq i mirë duhet të jetë, i freskët. E hedhim në një tas, edhe do t'i shtojmë 2 kokra vezë. Do t'i shtojmë majdanozin që e kemi grirë hollë. Një lugë çaj plot me krip. Gjysmë lugë çaj me piper të zi. Të njëjtën sasi si piper i zi edhe piper të kuq të ëmbël. Një thelpi hudhër, 2 thelpi hudhër. Dhe i shtypim tani. Kokrën e qepës që ta kemi zhveshur, po t'ja mbajmë këtë që të na ndihmoj kur ta grim. Dhe grim piper. Edhe në fund fare një dy lugë me miell mistri. Që të lidhet qoftja. Merrni lugën e drurit dhe zmbetet gjë tjetër vetë të krijojmë masën e një trajçme. Përzieni mira, mos kemi llafe bashk. Mjafton me kaq, jemi siguruar që çdo gjë është përhapur në mënyrën e duhur. Tani ta lëmë ja çerekore minimumi, maksimumi ja 2 orë të krijohet marinimi dhe të formohet masa. Ndërkohë marrim orizin, duhet një gotë gjysë dhe në 2 gota oriz dhe do ta hedhim në një mbajtse. E tani do vim t'i fusim një 3-4 herë të shplar me ujë që ta pastrojmë. Dhe e lëm të ri pak i njom me ujin e vet. Normalisht ja kemi kulluar pjesën më të madhe të ujit, sepse fillon edhe zbutet. Fillojmë tani përgatitjen e qofteve. Marrim lugën në këtë masë dhe i mbledhim i çik. I japim këtë lloj forme dhe i kalojmë pak në miell. Dhe i vendosim me një anë. Dhe vazhdojmë me gjithë masën. Marrim një tepsi tani, pasi i kemi gati të gjitha qoftet, edhe i hedhim vaj ulliri. Gjalp, ja përhapim mirë. Dhe i shtojmë komplet orizin. Dhe e përhapim. Ju duhet gjysmë galet pule dhe ja shkërmoqim orizit sipër. Po thuaj se një lugë çaj me krip dhe ja hapim shumë. Tani do t'i hedhim ujë, 4 gota ujë. E hapim pak në fund orizin, mos ta kemi kështu bosh një pjesë. Tani është momenti që të fusim në furrë vetëm orizin me 200 gradë. Kur ka kaluar gjysore në furrë dhe është pothuajse në nivelin e orizit lëngu i vet, është momenti tani të shtojmë komplet qoftet.
edhe prap në furrë. Pas një gjysorshi tjetër, e kemi gati. Orizi e ka përthithur komplet lëngu dhe i ka marrë gjithë yndyrnat e mira, qoftet i kemi perfekte të gatuara ashtu siç duhet. Tani, që e lam pak të qetësohet, që orizi i ka përthithur të gjitha ato yndyrnat, e kemi gati. Pas i lihet të ftohet pak, ndajeni në operacione si të doni ju, në pjatë, oriz, sa qofte dhe është perfekte. Edhe kjo ishte receta e dashumit, shumë faleminderit që ndoqët. Shpresoj t'ju kenë dhënë një ide të re. Mos harroni të bëni subscribe, të jeni pjesë e këtij kanali, sepse te ky kanal do gjeni gjithmonë receta të reja. Receta të reja si këto dyja që po ju prezantoj në të majtë e ekranit, që mund të shkoni dhe të shikoni. Bashkë do shihemi përsëri në video të radhës. Mirupafshim.